Det tog geten. Topi hykës. Ja i tjetër godinë nga largë. Dhe një gol fantastik në ruar miqë. Një euro gol. Ku është me ndiqeni se si e ka zënë me vasi portierin Hog nga i distancë e largët, shumë e largët. Ne e cje si për Alban Mea në tre këndësh. Me të vërtet një gol fantastik nga ato që e shojmë shpesherë dhe me Paderbornin. Kua i luan në